ronge. Krahasoja ty me një kafshë pylli. Shumë e ronge. Okej, kërkoj ndjesë për mënyrën se si u ndjeve. Mm, ja. Se unë kam kam krahasuar me një kafshë. A ku më ofendu në erë Si? A ku më ofendu në erë Unë e ndjeva që uh, sjellja jote për disa ditësh nuk është normale, Mal. Në një vend ku ti bashkëjeton me njerëz të tjerë nuk është normale. Qa s'u konë normale? Rregullon Më mikrofonin. knaq? Më knaq u Nuk është knaqë, është një sekond. A të kom Të rregull e pengu- kam, ç'ti A bëj? të kom pengu në sen? Gjithmonë të kom respektu? Kom fun, kom këcy, Kam thënë që mua kom këcy, kom kesh. Bravo, nuk Jem ka qenë kënaq vetëm me tjerë, fun, edhe me sepse ty unë kena edhe- këcy bashkë. Bravo, ajo E po? ajo biseda ka qenë mbrëm pas debatit që keni pas me Mirin. Dhe nuk e Ato kam me Mirin e një kisha, nuk kisha kurrgjë me ty. sekondë, Hajde deri në fund. Dhe nuk e kam pse debati ishte me Mirin, po mënyra se si e zhvillove, hype mbi divan, ho ho ho, hi hi hi, ajo nuk është fun. Ajo është me acaru dikë nga nervat. Shoge. Dhe jo një, po shumë veta. Në tavolinë buke. Unë e kam thënë, unë e kam shumë të rëndësishme bukën. Selin, kena fol deri në 4, 5 natës, na shme që tu kena kesh e jeni tu e bo të madhe që po folim në Mal, debate në për sa i tavolinë përket bukës. bukës, nuk është Jeni tu angu kot. Unë personalisht si Selin, Okej, thuje që shtu, po Është ju një me men- më ofendu që qëron, ajo e e ke ronge. keq mikrofonin, është një mendim që e kam pas nga dita një dhe do Jo, ta Selin, kem jo, deri ku ta jo, kem jo. të shkruajtme me qenë këtu brenda. Qa qëron kur nuk të më ofendu, në visa dish. Unë nuk të kam ofendu, Kur- i kam kur thënë gjë- atje, më zhduk si një kafshë, nuk kam thënë mali është kafshë pylli. E qartë, qartë, Kam po, thënë ajo më fare zhduk nuk on, si një na, kafshë ajo- pylli. Okej, Sepse je- nuk e ka okej, jeni të limite, lidhur o me Maj, kur gjona nuk që e pi thot mirë, limite. po, okej. Jo, mirë se kam gjyna është ka thënë xhungël. Bile sot po Po, je thoshte tu e lidhur me Lugina, që ato- Lugina, okej. e tha është Lugina, tha si Mogli në xhungël, i them mos hajde te Lugina. Sot e kam marrë vesh për çfarë Se thotë e ronge, Lugina. Selin, e ronge, se unë kur s'kom unë ofendu, ta unë dish nuk se jam jam. unë dhe Kur Miri. diçka Kështu që nëse personale do me ty merresh me s'kom mua, bërë. mos e përmend Mirin. Dhe nëse nëse do merresh me Mirin, nuk e pse përmend mua. Unë nuk qartë. shkova dhe i thash Eugenit që mua më tha Miri dhe unë mendoj që bashkë me Mirin ai po sillet si një kafshë pylli. Jo, unë shkova dhe i thash Eugen, mua kanë filluar bezisin shumë këto veprime. Dhe nuk Thu ma ndihem më direkt mu, rehat. Jo me shku te Eugjini, se Unë ta Eugjini nuk thash është dhe nuk më le me fol. Ta thash dhe nuk më le me fol. Qa